الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفك أسرنا وتولى أمرنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحم موتانا واسترنا واستر عوراتنا واشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجمع شملنا ووحد كلمتنا. اللهم انصر أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا متاع. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. تندرور جماعة حمدي رفعي من دليل تقوم مدرسة الله بفضل الجلال صلوات الله برشندك جوش برشبيردين محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. سؤال دلوج طالب الله بفضل الجلال که مطری الله بطول جلال تنابن آفر دمکرد تناب روی نتشیه دکسای دنیای تناب روی دا ظلومی ای ظلوم جاروه تنالب دوی دا عطا تصیلت یان چلیم کشی یا رب العالمی ورش زودی چو چیتا دعا تونا توی برانوی توی باری قبول یا رب نماز انتان بنای قبول یا رب العالمی یا رب چیتا دعا دو نماز دو عبادتی تو چیلی نبوین یا رب العالمین مصنعی چو پوش دا اللہ ایمان غرش زودی چو چیت مسلمانت نروزو لیندوک سور چه یان بوین عبادت و افالی جمعان کمتی جمعه یا رب العالمین جمعه بانی اگر افر دا مغفرت اتا تو چیلی سموندن افال یان تو سمون سنبالی جمعی یا رب العالمین محسون لکن ایتینه دروی مسواب یا رب مکزیم نه دنیا یا رب العالمین غر سوتی چه جد نیمه تنا دریتوی تنا اوزوی تنا روی و تنا بروی یا رب العالمین غر سوتی چه پلشت تون تی روی نان تون ریدین تون تا روی و تنا بروی تا پونت کشیه تا سیده یان ششی یا رب العالمین پرا تندروار جمعت یمی نه تیمان تون کو Тема кресоре ашт, шкатят че муслиманат сун бойчелин син, шкатят все муслиманат енде рим на джон, шкатят все муслиманат кангел браба, да джет кан ецан муслиманат пангелин браба, еми те пика браку еми далья да ява не калюме, да шурия да гуня, не прейшкатяве, që muslimanët së një qenë njësit, është ajo e cila ka thonë zatëm edhe Allah Budhul Gjelal edhe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallemi në ajete kuranore dhe në hadise dhe Muhammed Mustafas dhe me lëhajatu dunja illa me ta nuk është jeta e kësaj dunjaje. Dunjaje nuk është këtë gjanë qëtër jashtë ose një knashtësi që kalon shpejt vjen ajo e cila është realiteti braba saj, e cila është ahireti, në të cilën ndahët edhe e mira edhe e keqë. Njërësit të ndahën në dunja, dikush në gjennet, dikush në gjennet, sot inshallah në rrugë dhe në ndronë të zjarëmi i gjennemi, kja rëmbër arimit. Një prej burrave të mirë të shëndosh, ka vona një fjallë, Zoti kër e ka kriju këtë dunja, nuk ka kriju
dunja nuk ja ka shlu si ta saj, se ajo nuk vlen. Nuk ja ka shlu si ta saj. Andaj, muslimatet dorë ta marin dunjan si kalim, si jam të kalu. Jam të kalu prej një vendit me një vend qëtër, i cili vend është i përjetëshëm, ahireti. Për atë Allahu të gjerali ka thanë në Muhammed Mustafas, pra ne shka përdojmë me thanë në këtë temë dhe në këtë ligjerat, muslimanët komplet në rozullin të kësor, një nëmër i malë, ka për jashtime, ka të mirë, elhamdulillah, i edhe ne jemi të mirë, me gjithë se kemi në kësa në këtë e tona, Zotë në shalën a i mundëson që kemi edhe më të mirë, ja, për arëmi, se na në pasi vinë gjami në lëvaj, dhjetë se kemi cilësi të mira, Zotë në shalën këtë mund në i më të mira, ja, për arëmi, mirë po, i kemi të më kësa në lëke, dhe të mreta, një prea atime është kjo, që dë njerë e pështohë një mas të njajës, po më pashlu mas të njajës, kishtë me ushlu Muhammed Mustafaja. Zoti Dhul Gjelal e ka qurë Gjibrili të Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallami dhe i ka thanë në orë Gjibrili dhuj të shmitem kështë Allah i Dhul Gjelal i ka thanë Muhammed Mustafaja dhe vetëm këtë ne kur ndajmë i të analizojmë mi aftët për neve o Gjibrili dhuj të shmitem leta skele njanën për të dijeve si doje dunja luk kam i avanën dunjan krejt të këtë noraj sa të doje kam i avanën basoni sa të doje malë kam i avanën si doje me vdek njanën për të dijeve ose atë shkata Muhammed Mustafaja në shtratin e vdekjes zoti për jaton këtë pjekje dhe për i thot cilën për të skele njanën ja Rasulallah si të dush malë basoni dunja lukim sa të jetë dunja jetë dunjaja gjallë këje fukonë. Këtë mirët e sari këje me i batë. Shërta, Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallamim. Fatimja, ishte apër Muhammed Mustafas, mirë po, Rasulullahi e ngriti kishtin, në kishtin kërkër hekmi shahadet në të jatë e ngriti në shëtu en la ilahe illa Allah e ulmi. E ngriti kishtin dhe bel ila rafik ila pa po du të Zotin me shumë, po du të Allahu me shumë, nuk e du dunjaja, se ju ka me lehe dunjaja, të Zotin po du me shumë, e vetën ato kodë ja Resulallah, qa këtë jo fjallë të Zotin po du me shumë, fa në ka ardhën dhe në ka vetën, në ka ardhën dhe në ka vetën, në Gjibrili më ka thotë Zotin të ka në në të lirë, s'ke në buë, cilën të dushë, zgjellë cilën të ndëshë për tajet Zotit, e zgjellë ahiretin, e zgjellë dunja e cilë është e përjekshme, e zgjellë atë vend i cilë vend është i pregatitëm për muslimanët, e zgjellë atë se kjo dunja është kalimtare kalën, 100 vjetë, edhe 150 vjetë me jetu shumë shpejt kalojnë, nuk ka metër asë një pengamer gjallë, asë asë të jadeni, asë nohi, asë Ibrahim a.s. As luti, as njërë ka me, sa për nga mërë ka patën, kanë shkenë këtë nënë, kanë shkenë shpinën e kësa i doke. Ku janë sot? Kretë janë barki dhe dokes. Pse? Qanë që glerë ka këtë një. No a.s. 950 vite, a marë fundi prapë me vdekën. Prapë ka vdekën, në fundë, pse? A që dokë me shku ku është realitet? Ajo dunjo e cila është dunjo e vërtet dhe dunjo e pashtet, bot e pashtashme, ose në gjennem, ose në gjennem. Zotë inshallah gjithve në i banë nasim që të jemi në gjennet jarët për arëmi, të jemi me elvija, me pengamat, me shvedha, ba Allah i banë, bëna i nasim jarët, bëna i nasim në sinin tonë të shumëri të vogën këtë dunja, bëna i nasim mos të jarët mi vlerët saj dunja e shumë jarët, se ka thonë Muhammed Mustafa sallallahu dhe ala alihi o sellemi dhe një dit ka me arë një kohë dhe një dit inshallah nuk jemi nga për qësaj mirë po si cilin në të asirë dhe të vetër dikull për besimtarë për muslimat ka thonë vjen një dit kanë me ndarin malë dhe dunja lëk kanë me ndarin fukara lëkën thonë Muhammed
Mustafa'yı. Kanı ar bir kop kanmış yu ümmeti yemmez dünyayız. Fukaralık inmesi ve kanı bağlı. Sak küt basuri det kede fukaralık inmesi ve kanı bağlı. Sak kede kabul oldum gari. Gari da ki gari da ki. Dörtte bu namazın kabeyi de ona. Dörtte bu cuma oldu kuşlu kabe bağlı. Mir bu kabeyi gari mabbetse. Kurcaz kamve cid yak da asakiye karşırın iman nisa. Subhanallah. Kan men garey nasay dünya yaşam. Nuk kan men marlı ne fidu yak da asakiye zot edilir cidani yahu karşırın. Ya Rab, valla bana nasip me iman ve yutu olsun iman. Ya Rab bana nasip kör dünya kede odun sinin doğru. Ekin indücü at ndodhjen e gjallit të Zotit Omerit, subhanallah, kryetar shtetit, shok i Muhammed Mustafas, vorrin nga ta ti e ka, një dit prej dit, ishte kryetar shtetit, sa ka pa në vlerë kjo dunjate alibu, një dit prej ditve gjalli i vet, një prej gjemve më të vogjive, erë duke kajtën, të baba i vet të Zotit Omerit, ishte kryetar shtetit, edhe për e vetë baba i vetë vetë, a zë tjo mirë o e vetë, pëse për kanë, pëse edhe për e rrugës të lujtë, të kajtën, i e tha, o ba, këtë cullë të mahalës, këtë fmi të mahalës, lagjës, po lujnë dhe po talën me mu, këshire këmishën, këtë shkosht e kanë, në tanë edhe para e shkosht edhe pas shpine e shkosht, po dojnë në medveti, po talën dhe po keshën, po për që gjalli kretarë, gjalli zë gëmë, këtë mishën e shkosht, qëka i tha se ti, o mirë, baba vetë, qëka i tha, o mirë, nuk i tha mësi ki gajnë se njësët misha të plejnë, i tha këshirë dhe bi, tha, o e vila, këshirë dhe bi, tha mu në erë, këshirë mi pantullu të mija, thoi, a zë tjo meri, rakët që i ka patën, mas parti, pas më lëtë harna i ka patën, trupin e vetë, rakët që i ka veshën. A më ndetë ti edhe unë me arna? Jo, barë. Te mizlari, te mizloki kërkohet, bërën. A më përse është me arë, me harnume e këpme, nuk ka barë. Fukaralluki nuk ka barë, si që të kush e ka faktu. Thoë e vila, këshirëm dhe mu, këshirëm mu, pas më dhe të harna i kam. Kjerë në ajo t'i për nëk mi harnan, shko që në ajo i harnan, edhe gajnë nuk i kam cëpë më mërzitësh. Tha për mërzitë, po ju i në barë. Tha ajde për shkështinë, ajde tha për shkoj dha, te aj që e marë rogën, si cilin mujë, që e qëfarë mësimi. Po shkoj dha daj dha për morën, dha tisha, që në fund të mujëtën e në panale, prej rogës dhe dhe glej, dha ardi dha. Kur shkëmë te aj, tha sa për i do ja, o mërë, tha të ratë dirhem, tha për i do, tha avans, në fund të mujët kam i këti. Tha pani e mërë një letër dhe për e shkërum, tha dhe të omeri dha e mërë lapsin në nështruje dhe me kësë në fund, që anale për rogës, tha jo, dha ja, o mërë, aj, arkatari, blagajniki, e aj musliman i mirë, për gjithësi arkatarët, kushan të kaca, aj zdysa mërë vetë, tha jo, dha, o mërë, jo, dha të ime nështru, a ti kush më duke në nështru i këta për në fund të mujtë se ki i milanë, tha me lakja e vdekjes dhe të venit dhe të më garantoj e këto se i në fund dhe në fund mu i gjarëve dhe nuk ka problem meri, a mo ja mërë, a mujtë është dhe, a i garantoj vetër se i e gjarëve dhe në fund mujtë, u ndalë asë të omeri nisi me kajtë, randë të hujtë, tha o e vlatë, hajtë më mirë, ma në razime këmi shkoshtë, se sa të hi baba në fitë dhe në bërë, të hi në bërë dhe në fitë. Hajde bo mi razi, unë me pak të dhe qëkosht ati me këmi shkosht. Hajde se që shtonë a shumëti, ma në do zotim a shumëti. Gjani vetë, edhe aje këmtoj babën edhe për që a fajda, o babë, mëse ki gajnë. Mëse ki e gajnë, o babë, se e lash edhe unë. A në nëshkronë, edhe aja garantonë vetës dhe në fundë, të mujë që i e qarë dhe prej rëtës të anë t'i nalbi, më ndalë, a duke omeri. Në është atë më konë nune, zote gjalla prunde dhe mua dhe juve i prunde. Na me dhere, a mërë dhere nërë, s'ka i lidhe, e, Allah. Po s'po që me, unë në nisi me kajtën. Tha jo, tha, së një garantoj vejtë, s'ku me di qka pa, hajde, shku me djallin e vetë. Kja,
shita. O ummeti Muhammed Mustafa, mos ju mashtroje dunjaja. Dunjaja mos ju mashtroje se kalon shumë shpejt. Mos ju lodhe dunjaja duke ngarit mas dunjaja se ajo ka kalu. Se kjo kjo dunja, shumë këtë dunja janë të vitën. O musliman, o besimtar, thotë Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ju ka drejtu ummetit vetë, ta ise abdut dinar, ta ise abdut dinar, ujnodh robi i dinarit, robi i malit, robi i pasunis, ujnodh të ngarinë, ujnodh të ngarinë pas dunjajës, edhe në fund, kur gjanë thonë, subhanallah, një prej tabiinve, kur i ka ardhë në vdekja, edhe në shratë, një prej gjemë, edhe papë në gjallë, edhe nana në gjallë, edhe e vlatë karaj, ka pasën, këtë për e kaj, ka njësë në njësë mujë të ranë, së për me pasën të ashtë kancerore, ose ratë, zotë i shalë, këtë për jam në të sonë, ja. Edhe atë të zëtë e kam këtë smujë, në shalë, zotë i se për kjo smujë, zotë i këtë gjëna që jam anë afe dhe ma kërët, ja, për arëmi. Mbroje këtë këmë me palë, mbroje këtë rindi, ja, për arëmi. Mbroje të smujë të tonë, ja, qëse e kënë shkujtë ata me vdekën, për njëmë nasit gjennetin, o, zotë i ma. Nisi baba me i kajtën, me thonë, o, e vle, për më leve vetë pa gjarë, një gjarë ju, o, e vle, shka do të bëjmë pas ti? Nisi me kajtë, sa unë dalë baba, nana nisi me i njëke, o, mërë bjë, o, më i drita e sinit, shka do të bëjmë pa ti, unë, një e vle atë buë edhe qaj anë që shqe bon hapë në fundë mo, në fundin e jetës, mjerë unë e shka do të bëjmë pa ti. Nisi në taj e vle atë të ratë me kajtën, me dhonën, o, pa, jetim apo jesim pas ti. Kush do të në bleje ne? Do të vene Bajrami, kush do të në gëzoje? Do të vene Ramazani, sotën e iftarit të papë, pa ti shka me bërë, apë shme plasë. Nisi me kajka i smuti, këshire që farë buë, u qunë i smut, u qunë dhe u ullë, ndiku i zatë dhe tha, o, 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 i nanë, o, e vlepë të mirë, si cili be e kanë dertin e vetë, baba po kanë se po jetë pa gjare, nana po kanë se po jetë pa dritën e sinit vetë, e vlatë të mi po kaj se për jesin jetima, a ka dhe dikosh që i kanë për mu qishtë të dalë para Zotit. Këtë për e ka një derti me ju kësa i dënjoj, a ka për i zatë Zotit dikosh që i ma banë nga jën, jën të shku, qishtë të dalë para të ma vitë Zotit. Subhanë. Qfar njeri a kom dit? Njeri cili e ka desh dunja, e ka desh ahirete. Njeri cili se ka ban gajnjën e dunjas, a ka dikush që ma ban në alënat, në armin e rëvet, kër në abdes dikush, në e kaj, në lakën kur, shkret e nga shpirën. E vërtejtë që e shkret shpirën, zaj shkojnë ma. Ama sa ja bajnë gajnën, ja rëmë, erë të te, kër në abdes e baba, apo nona, apo e vladi, ja rëmë, kështë në do të dojtë, feni? Ja rëmë, erë të ti, baba, nana ka erë të ti, Allah i ma, më shiroja atë, kema rëmë dhe janë disa tira, ose, fajnë në gjennetin atime, sikur që më edukun, më rritën, kur isha unë një vogër, qështë më shirë kënë nana, ja rëmë këshirë edhe ti ata dhe më shumë, ja rëmë, mërujë, Allah, mërujë nga zjarë një gjennetin, që në muslimani, po, pse, dunjaja të muslimani nuk ka vlerë shumë, Insha Allah, Allah i da i bënë nasib që jemi ne për jatim, o, Zotë i madhë. Zotë, Insha Allah, da i mundëson që kemi për jatim e që si hapë një si, si qipë një si qëmë pas kësaj dënjare, pa e kalojnë ditën prej ditëve, ka thonë Muhammed Mustafaja, sallallahu alaihi wa sallam, ishto ka thonë një vjallë. A i cilë, a mëna nuk e minojnë, dhe unë i barë, jo. Unë e zërë po fulli për vetë vetër, dhe s'pëdu juve që o vendojnë, mirë po se cilin të asilën të vetër, ka thonë Rasullullahi aji i që më në qodë për saba, ka mërënda ditës me hangër edhe me pi, ka për e vlatë të vetë me hangër edhe me pi, është shnosh, nuk ka të një smuje të ranë, aji është të zëngini i kësa i të njani. Na, subhanallah, dojmë këtë dënja të ka, në banku me ditë sa pare kemi, Nanda, marrë atje, blemi toke, blemi të gjanë, një panes që tërkone dhe me qira, a la të utmi.
Se dish ka të të bojnë, shumë zorë u ka bo, hoqër, e di që u ka bo shumë zorë. Ama Muhammed Mustafaja përbot, një ditë si të keshë, komplet ditën, kje me hangër me pi, nuk kje, beda, beda shë nuk kje, nuk do të shkurtesh në rrugë për dikuj. Shemë, po që një, apo beda, mos e të Allah tutër, sënder jashtë në rrugë, së shkon që amin e bajnë namazin. Mirë po të i këti kje në regull, nuk do të shkon që amin, me hangër, me pi, rrëtë në të po, shka ndoti? E jo që është këtë dënjaja sa me talonë, dënjaja me talonë. Katër punë e vdesin zemën, katër punë e paralizojnë zemën në këtë dënja. Një prej atime që e paralizon zemën, është gjuna për mi gjuna. Gjuna për mi gjuna, dhe bon gjuna, e ban mi gjuna. Dhe të thënë tohë, nuk pëndosh, është paralizim dhe lodhje e zemrës. Dhe e katër të nërës, të fundi po të prit, dhe e katër të është dashnije e kësaj, me u shlumës kësaj dunjaje, zemrë e lodhët, ma. Lodhët zemrë, me u shlumës kësaj dunjaje, lodhët zemrë, se fukaralloki nuk të heket kur për shpirtit tanë dhe për zemrës tanë. Ku me ditë sa me bon pasoni, pra fukaralloki. Ku me ditë sa me bon malë, prap ka me të dukë parë, dhe të gjame me i patër, sini ka me të metë të ajtë një mëdhetë, ajtë magazini një mëdhetë. Dhe të gjame të mëllaja, sini të magazini, të ajtë mëllin, të ajtë atë rrugën e ngushtë. Pse? Je shlumë më nësë matë, thotë Muhammed Mustafaja, a i cili shlumë më së dunja, se ka gajtë në rrugë, ka me ngarejnë ditë e natë, kërë s'ka me amë, marë meja se jo kam rritë të shka, sa herë fukër Allah ka me pasë. Andaj, në kam su Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala, a rejë i Joselemi, me një adis për adis dhe di ka thonë, ndashin e patë zëngi lëk, ndashin e patë pasuni, kënon e qdo natë, surat u lëva kja, ashtë të ndetë, hadisi Muhammed Mustafa, surat u lëva kja, di faqe e gjimës, nga tre faqeve i ka, për shdo në të kënoje, kërë me fa patën se një lëk, pasuni, sa shë postoje t'i kush, ta kënoje një t'i tre mujtë dhe gjo, unë e kënoje në kur gjo e gjo, jo se një lëk pare, se një lëk në zëmër, se një lëk në shpirtin për kërë më patën, pasanit kërë më konë zëmër, po kërë kërë, ama elhamdulillah, që kjo të me dhamë, dhe me ke je i bindun në ati që Zotë të kalon. A i qili në zonë surë të në lakja, Zotë i si jakë të kalon në zemë, këtë po të utapem. Buk i krypë kje me hangër, si për parë, po pleshtë të tonë, ku kanë patë mërë qlendera për parë. Kush ka patë qlendera për pleshtë të tonë? Kush ka patë mërë e kjarë, jo mërë qlendera për të vejë, kuj kënë qka, fiqë kush ka patë në për pleshtë. Kush ka patë katon një fiqë, këtë katoni që mundë t'i kanë bajt me qatë kjerë, s'kanë bajt që të shkanë, a ja me traktor, ja me kjerë, ja me kjerë me kari, me qezë i kanë gjufë, a ka patë t'i koshinë, nuk ka patën, që ka të pasuni, mira ma, kanë patë këna pësi, zëngi lëtë kanë patën zemrë në rëtë, bu ke kretë, ama elhamdulillah, pëse rratë, po, beda, jo, te dashe, jo, krije që ka rujtë për kërkuj, edhe sotin ka rujtë ata, thot një dit prej dirve, një gruje prej grave, ta, o medit dhe Muhammed Mustafas, ka shku e smut gruja, një smuje dhe i smuje dhe të rata, e ka parë dhe i ka thonë, ja, Resul Allah, oj, dashme Allah, i këtë gjelatë, apo ban doa, apo ban lutje, që Allahu dhul gjelal, apo ban lutje që Allahu dhul gjelal, të mandale të të smuje, apo ban lutje të zoti, i dha Muhammed Mustafaja, qëto asaj gruje si ban, oj ti loke, oj ti nane, unë të bëj doa, ama një punë, si të bëj sabër në këtë smuje në tanë dhe ti, Allah i dhul gjelal, Zotë ju dhullë gjelaj gjennetin nga si përkëva me ta bërë. Mirë po, si përdojsh për bëjnë të ha, ama se kije këtë se va. Qa dha, aja nana, qa dha jo lokja, jo ja Resulallah, mos bëjnë të ha atëherë, po i bëjnë më mirë këtë dunja sabër, këtë i për sprovës zonë, po i bëjnë sabër
smujës, po i bëj sabër s'ka me lëkit, ama më mirë nga të dunjo, se kjo dunjo kalon shumë shpejt, edhe një me shpejt kalon. Kush i ka pon 60 vetë prej njume, prej gjematit, diko 70 vetë, vete, shka pape, ka me dhe në vëllohi shumë shpejt kalon. Shumë shpejt kalon, Zotin Gjallana me iman në asuk, në iman jara, Zotin Gjallana në arun, në arun, në arun, në mbron për të shijave të kësa i dunjoje, andaj zanën, Ademi radiallahu te alihi salatu vesselam kur ka hangra pemën në xhennet, dikush do ka dash ta nxjerrë përmes jashtë, dikush do ka dash ta vjellë atë që e ka hangër, se e ka pasur mundin një gabim, edhe ka kërku ta vjellë dikon. E ka më vetë me lagje, thot një dietar për dietarëve, e pas ka më vetë me lagje çka po to. Po kishte ndërmuar me vjellë këtë që e hangra. Që më ndaloj zote, më në hongra, po du të arvjellë në dikum të një gjosh. I thanë, jo, ja, Adem, në gjennet nuk vjellë. Në gjennet është mira ka, për me vjellë, me e qita të keqen, dilë a gje, dë njën ty, se a janë për kësikun. Dilë vjellë a gje, o, Adem. Jo në gjennet, gjennet e a një mirë. Gjenneti është i shtrejt, kjo dë njën është e lirë. Dikush se dikush mund të dhe o gjohë, për që dhe Zoti që shpëjau jetë me shpirëve, thëtë Muhammed Mustafa Alihi Salatu Zrami, e dunja rakhisa, dunjale është e mirë, dunjale s'ban histare. Zoti e dha për shëfë, Zoti e ka mënë shkavit kanë basoni. Dikush ishë, ma i s'ma falë dhe o gjohë shumë të kamë matë, a i gjithë ditë, a i kishë pastonë në njonit, a i kërë s'ka me angër namazë, për të zbatë namazë për i parë. Se këshirë që gjami për në ratë s'ka ma në kërbuk në ma. Namazja është tjilë e vejës. A që në të falë namaz mazët Allah e dhe dhe këtë i vejës ndoshta. Ndoshta dhe këtë i vejës dhe, a që në të falë një namaz. Se kanë bërë një spa që e kanë bërë të të në gjuma. Në të falë për s'ma këtë namaz. Mazët Allah, djetarë ka që dhujtë banë kufur. Banë kufur. Mësë habit, kur të shikë t'i kanë në të falë namaz ka të asëni. Pse? Se ka thonë Muhammed Mustafa e dunjaja është e lirë. Nuk banë shambare. Edhe muslimoni edhe jo muslimoni e ka. A gjenneti është e shtrejt diqka. Atë së nga me hi si cili. Munafiki së mhi, qafiri së mhi, shkavi së mhi. A i muslimani i larë më shanë, i larë, shumë i larë. Shumë i larë. Edhe a i së nga me hi, pa u la, pa i la, pa gjëna. Për një në mas, më shfajte, edhe unë, për një në mësë, dhe një dha, ta të lëtë mirë, jëndë zjamë gje e temi. Zotin shalë të gjithë në nëmë, dhe në ndro njërë për armi. Na i bëmë nësip që mësë, mësë të japë i vlerë shumë cajtë du njërë. Ti jetojmë, të kemi dashurit me zvetit, kemi më abet me zvetit, na i shle zotit me në qitin, dhe si një jonë, të jetë në du njërë gjendete, gjendete, Allah, i të gjallë. Edhe profund një lutje prej